Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se u qetë. Si e ke emrin? Nexhmie Metaj. Nga je Nexhmie? Tani jetoj në Tiranë, jam nga Fieri. Për ty Shqipëri, për ty Shqipëri, moj në më merë në krate tua, si merë fëmija nëna, që balin të ma puthi, edhe djeli dhe hëna. Unë marë nga drita jote, ti merë nga zemra ime, dhe dorë për dorë në rendim, e shtrejnë ta jeta ime. Bravo! Të lumë të goja, më të themi diçka, unë mamin ti me kam patur gjithmonë me andrën të këndoj një ditë në skenë, ajo mund tjetë mosha juaj, edhe unë po shof pak edhe mamin ti me aty së në skenë, në skenë do dëshiroja që ajo të kishte kur ajo në tuaj, që ju keni sot. Kështu që përgëzimet e mia dhe komplimente dhe falimderi shumë që ndavi zorin tënë me ne.